Kancelari Gjerman Olaf Scholz mbledh në Berlin lideret e Ballkanit Perendimore në 10 vjetorin e procesit të Berlinit. Të pranishëm, pritet të jenë kryeministri Edi Rama dhe përfaqësues të 5 vendeve të tjera të Ballkanit Perendimore, përfshirë Bosnjën, Kosovën, Malin e Zi, Maqedoninë e Veriut dhe Serbinë. Kosova pritet të përfaqësohet nga kryeministri Albin Kurti. Iniciativa e nisur në vitin 2014, që mori jetë nga ish-kancelare gjermane Angela Merkel, shënon 10 vjetorin e saj këtë vit. Në samit do të bashkohen edhe zyrtarë dhe përfaqësues të vendeve të Bashkimit Evropian, ndërsa në Fokus do të jetë themelimi më tejshëm i bashkëpunimit ekonomik rajonal dhe agjenda e gjelber për Ballkanin Perëndimor. Ndërkohë, në një intervistë për agjencinë Reuters para samitit, kryeministri shqiptar Rama u shpreh optimist se nga samiti pritet të sqarohen polemikat e ngritura lidhur me marrëveshjen e zgjeruar e tregtisë së lirë të Europës Qendrore. Në këtë samit të rëndësishme do të jetë rregullimi i mekanizmit të CEFTA-s, për cilin ka patur disa qëndrime kontroverse muajt e fundit, por që tani janë të kaluar. Ky është përfitimi pozitiv nga procesi i Berlinit që shënon 10 vjetorin dhe që na mban të gjithëve në shina, u shpreh kryeministri Edi Rama për Reuters. Në samit do të bashkohen edhe zyrtar e përfaqësues të vendeve të Bashkimit Evropian, teksa në Fokus do të jetë thellimi më tejshëm i bashkëpunimit ekonomik rajonal dhe agjenda e gjelbër për Ballkanin Perëndimor. Do të diskutohet tema e gjelbër, lishmëria dhe energjia, do të vijohet me ceremoninë e nënshkrimit, do të diskutohet me përfaqësues të forumit rinor dhe shoqërisë civile, do të mbahet edhe tematika e fundit të ardhmë e procesit të Berlinit dhe në fund do të jetë një konferencë për shtyp. Samiti i fundit i procesit të Berlinit u mbajt më 16 tetor 2023 në Tiranë.